Shoqata e shtëpërndjekurve politik në Shkodër është kundër projektit të qeverisë për ndërtimin e muzeut të burgut të Spaçit në fshatin Reps. Deklarata ka ardhur nga kryetari i shoqatës së shtëpërndjekurve politik në Shkodër, Zenel Drangu, gjatë aktivitetit për ditët e qendresës. Janë lënë 4 milion dollar, por e keqja është që këta nuk dojnë me vënë muzeun të burgu. Gjatë që ne e kemi konoshtu, unë do i bëshe një kërkes për e këtu qeveris dhe kryesisht kryeministit, për arsye që burgu nuk ka i ndërësim pa muzeun. Dhe kja është e kërkesa e jonë që është bon, edhe atje në takime që shkojmë herë masërsh. Reagimi vjen një muaj pas prezentimit të draft planit të Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Ky dikaster ka propozuar ndërtimin e muzeut të posaçëm, i cili do të vendoset në fshatin Reps, në fund të Luginës, duke ofruar akses më të madh për vizitorët dhe hapësirë parkimi. Muzeu me sitin do të lidhet me shërbim autobusi. Në total, gjithë projekti parashikohet të ketë një kosto të 4.2 milion euro. Ishburgu dhe kampi i punës të detyruar i Spaçit është vendi më simbolik i kujtesës së mizorisë së regjimit komunist në Shqipëri dhe i vetmi shëmbrohet si monument kulture.